Përshëndetje. U bë sebep një mik i mirë për ta bërë këtë komunikim me një mesazh ku më shkruan: "Unë e kuptoj mirë shqetësimin tënd lidhur me parimin dhe me precedentin e rrezikshëm që krijon pezullimi i ministres, se nesër bëhet rrugë dhe i bie që prokurori i gjykatës të heqin këtë duan nga qeveria, po ajo e linjës ajrore me Kanadan mu duk pak e tepërt." Tani, okay, mbase s'është pak e tepërt, mbase është shumë e tepërt, por shembujt që unë sjell, i sjell për të thënë se sa i tepërt është në fakt pezullimi i një ministri. Sepse faktikisht, ndryshe nga çdo funksionar publik që mund të pezullohet, ministri i pezulluar jo vetëm që nuk firmos dot vet asgjë, por ama bën që askush tjetër të mos marrë dot vendim dhe të firmos gjësendi në emër të dikasterit, sepse kushtetuta ja jep atij dhe vetëm atij, ministrit, autoritetin ekskluziv të padelegueshëm tek askush tjetër. Prandaj edhe pezullimi i ministrit është absurd si koncept, sepse është bllokim i krejt zinxhirit të vendimmarrjes për sektorët që ministri mbulon. Dhe ndër gjërat që janë bllokuar nga pezullimi deri tani është edhe marrëveshja me Kanadan për fluturimet ajrore, të cilën po mundohemi tani mos e zgjidhim me Ministrinë e Jashtme. Po ja ta zëm se e zgjidhëm, megjithëse mua më duket shumë e sforcuar, po me 35 vendimet e tjera të qeverisë, si do ja bëjmë? Po me lejet e ndërtimit për investimet në energji të rinovueshme, në infrastrukturë, në godina publike që kanë kaluar në KKT dhe nuk zbardhen dot pa firmën e pezulluar, si do ja bëjmë? Dhe këto janë punë të bllokuara që do të shtohen për ditë. Prandaj edhe unë kam shkuar në gjykatën kushtetuese. Sepse nuk jam këtu për të folur për parimin e moscënimit të balancës mes pushteteve teorikisht, për mos ndërhyrjen e një pushteti tjetër në përbërjen e ekzekutivit teorikisht, për mosmarrjen e kompetencave të kryeministrit nga një prokuror i gjykatës teorikisht. Jo, unë nuk flas teorikisht. Dhe as nuk jam këtu të ndërhyj në punën e prokurorit dhe gjykatësit në fjalë dhe as merrem me pse dhe si ata po merren me një dosje të caktuar për një anëtar të caktuar të kabinetit. Jo, më jo, unë flas për cënimin konkret të balancës mes pushteteve. Për ndërhyrjen konkrete, brutale, në përbërjen e qeverisë, për marrjen konkrete të kompetencave që kushtetuta ja jep kryeministrit, mua në këtë rast, dhe nuk thot gjëkundi që ato mund t'i përdorin sipas qefit, apo sipas tyre, sipas nevojës, edhe prokurorët e gjykatësit. Dhe edhe më konkretisht akoma, pastaj, flas se si prekja e gjithë këtyre bllokon punët në sektorin përkatës, në sektorin përkatës, ku hyn dhe ajo marrëveshja me Kanadan, që e përmenda dje, dhe jo pa qëllim, dhe e përmenda pikërisht edhe sepse më vjen plasja që u bë kaq kohë që përpiqemi me mishë me shpirt që të hapim ato fluturime transoceanike për Shqipërinë dhe një marrëveshje e parë fantastike për shumë shqiptarë që jetojnë në Kanada, po jo vetëm për ata, na bllokohet sepse na del ky shkop në rrota. Dhe besoj që sa shpjegova dhe sa po shpjegoj këto ditë, jep përgjigje edhe pyetjes, po mirë, ma pse nuk e heq ky ministren dhe ja ku u zgjidh edhe ky problem bashkë me gjithë litarin që i bëhet kular këmbëve të atyre sektorëve duke bllokuar punën. Jo, sepse heqja e ministrit në këtë rast nuk do zgjidhte këtë problem themelor, po do krijonte një problem themelor më vete për të nesërmen, jo për mua, po për çdo qeveri, pasi miu i çbalancimit të pushteteve, që do të kalonte këtë herë në mustaqe me idenë se ministrat mund të hiqen pa gjyq, mund të hiqen pa vendim të formës prerë, mund të hiqen pa dorëheqje, Mund të hiqen pa vendim të kryeministrit dhe thjesht mjafton një masë sigurie në një gjykatë shkallës parë, do të kthehej në ujk që do kafshonte qeveritë, do përbuste parlamentet, do përqeshte votën popullore nga ku edhe buron përbërja e çdo qeverie. Ja pse kam shkuar unë në gjykatën kushtetuese. Dhe ja pse kjo betejë institucionale, aspak politike, për të hequr të parin pezullim në botë të një ministri me vendim gjykate, nuk ka asnjë lidhje fare me emrin e vetë ministrit.